Kiaratita dhe Luizili janë pa diskutim një nga çiftet më në zë të momentit. Shumë të dashur për publikun, dysha arrin të rëmbejnë gjithmonë vëmendjen e fansave. Para pak ditësh, çifti deklaroi publikisht se do të bëhen prindër për herë të parë. Dhe së fundmi, Kiaratita ka ndarë me 790.000 ndjekësit e saj, disa foto ku duket me barkun e rrëmbull akostur. Teksa këto fotot e postuara që në minutat e para mora mira pëlqime dhe komplimente, vëmendje më të madhe e mori dhe komenti i partnerit e saj, Luizeli. Kjo dora e djathë nuk më pëlqen shumë, shkruan ai në foton e partnerës së tij, një koment ky që u prit me mjaft të qeshura nga fansat.